tensionin më të madh dhe prandaj edhe vin sepse mund gjejn Adriatikun e bukur me rërën dhe ujin e ngrohtë dhe mund gjejn dhe jonin fantastik të thellë. Padyshim me gjitha të relievin e bukur dhe të gurave dhe të shkëmbimve të thyer, por që duhen ruajtur. Dhe fatkeqësisht nga raporti i fundit kemi parë që numri i shtuar i vizitorëve të vitit kaluar ka ndikuar në uljen e përshindjes së ujrave larës të kualifikuar dhe të klasifikuar si shkëlqyer apo jo. Gjë të cilën ne e kishim parashikuar, pavarësisht se raporti s'kishte dalë akoma, pasi kishim indicjet e para, pasi kemi kuptuar shumë mirë që ai numër i shtuar i turistëve vitin e kaluar do të kishte edhe një impakt, se është normale që një ka një impakt mbi ujrat larës, mbi prodhimin e mbetjeve urbane etj etj, por detyra jona është ta mitigojmë sa më shpejt. Për këtë arsye, bazuar në aktin normativ numër 8, ne kemi nisur prekohësh punën për të vendosur një rregull i cili ka të bëjë me të gjithë industrinë e turizmit, jo vetëm atë të hotelerisë, por edhe të restoranteve dhe kudo që ka klient, pra me një numër të shtuar, dhe përmes 5 grupeve që ne kemi në teren me task force-ën tonë, jemi duke kryer kontrole të vazhdueshme për të implementuar kërkesat e këtij akti normativ, pra aktit normativ numër 8, që të gjitha bizneset praktikisht të pajisen me purifikatorin e ujrave të ndotura dhe më pas të derdhin ato në ujrat larës. Ku ndodhemi sot, Plevis? Jemi në radhim dhe në fakt kemi ndaluar në një hotel i cili është në proces ndërtimi dhe është në fazat e fundit ndërtimit e vetë. Kjo edhe për të theksuar faktin që pjesë e aktit normativ nuk janë vetëm hotelet ose njësitë e shërbimit të cilët janë në proces pune dhe shërbimi, po të gjitha objektet që janë në proces ndërtimi ose do të vazhdojnë të pajisje me leje të tjera ndërtimi në vazhdimsi, duhen pa diskutim të kenë pjesë të zgjidhjes dhe të infrastrukturës të tyre dhe zgjidhjet individuale të trajtimit të ujrave të ndotura. Në këtë rast është një hotel me 130 dhoma i cili është pajisur me një pjan të trajtimi të ujrave të ndotura 400 PE, të një standardi shumë të mirë dhe është një zgjidhje e ndryshme nga ato që kemi parë për para, pra që të regon fleksibilitetin që i kemi dhënë në dhe subjekt. Ta shpjegojmë të, sepse ne të dy duke ishën se merimi me këtë punë, me duket një normalitet. Pra, kjo është një hotel me 130 dhoma, mesatarisht dhomat janë nga 2 deri në 4 persona, kështu që le të themi matësia, atë kur ne themi 400 PE, pra është për 400 persona njëkohësisht. Njësi ekuivalente të përpunimit të ujrave të ndotura. Pra, nuk tregon një numër të dhomave, po tregon numrin e personave që mund të jenë njëkohësisht duke jetuar në këtë hotel. Duke pasur parasysh dhe një numër që mund të jenë vizitorët e jashtëm që përdorin restorantin apo kafen apo plazhin apo jo. Dhe në këtë rast është llogaritur dhe njësia e shërbimit që ka, pra beach bari ose pjesa e restorantit, duke implementuar sipas kapaciteteve që duhet dhe janë të parashikuar në rregulloren teknike. Është i kompletuar me të gjithë njësinë e paratrajtimit dhe me njësinë e trajtimit sekondar, e cila bën dhe procesin e fundit të trajtimit të ujit të ndotur pasi e sheshur pjesa dekompozuese, dhe më pas e gjithë kjo njësi e cila dhe mund të ripërdoret nga subjekte, dhe ne kemi vendosur edhe pjesë të rregullores tonë teknike për gjithë pjesën e mirëmbajtjes së të zonave të tyre të gjelbëruara ose pjesën e pastrimeve të jashme. Dhe më pas uji pasi purifikohet mund përdoret për lulishta, mund përdoret edhe për arsye të tjera, varet se çfarë ka hoteli. Le të themi që këtu kemi, domethënë këtu kemi një impiant i cili praktikisht i kryen të gjitha funksionet dhe ka të dyja volumet, pra edhe për punimin fillimisht, edhe krijimin e një uji i cili mund të kthehet në përdorim dhe jo thjesht të derdhet në ujrat larës. Më pas bëhet lidhja me rrjetin tonë të kanalizimeve, duke ulur dhe pikërisht ngarkesën që ka rrjeti jonë kanalizimin kryesisht në periudhën e pikut, dhe një nga arsyet për të cilën është marrë kjo nismë, përveç faktit të rënies së cilësisë dhe vjen në një kohë të durë gjithë
fushata sensibilizuese që ne kemi nisur prej vitit që kaloi dhe në fillim të këtij viti për të arritur standardin maksimal të bregut shqiptar, por edhe të zonave të tjera siç janë liçene dhe pjesën tjetër që shfrytëzohen për ruajtjen e larës në Lumenj. Patjetër në ujërat e larës konsiderojmë të gjitha ato ujëra të cilat pra janë në përdorim edhe domethënë për gjitha arsyet e mundshme siç janë Lumenj që përdoren për vaditje etj., por që janë edhe përdorim pra për larje, prandaj kanë marrë edhe këtë terminologji. Dhe me task force-un ne kemi qenë edhe në bregun e Ohrit, ju keni qenë edhe në pjesë të tjera, pra vjosa shumë e rëndësishme për ne, por sigurisht përqendrimi më i madh, duke qenë se te përqendrimi më i madh i bizneseve sot që flasim, pra i gjithë industrisë turistike, është në ulësirën perëndimore, edhe puna që po bëhet nga ne bëhet në ulësirën perëndimore. Si ka qenë le të themi rezultati deri tani për sa i përket të gjitha zonave, pasi po lexoja në memo që rezultati ka një matshmëri që ka të bëjë dhe me shenjën që ne vendosim. E kemi publikuar diku në Kunevain për herë të parë se si është shenja, pra kush janë subjekte të cilët marrin shenjën e gjelbër dhe që tregojnë që subjekti është i paisur me impjatin e trajtimit të ujërave të ndotura, dhe kush janë ato subjekte të cilat marrin shenjën e kuqe apo jo? Po, që subjekti nuk bën trajtimin e ujërave të ndotur. Në fazën e parë ne kishim pjesën e sensibilizimit, tani kemi nisur pikërisht të aksion ku grupet tona të sportsës kanë kryer rreth vetëm 1400 kontrole të tillë, ku janë identifikuar të gjithë subjektet të cilët nuk e kanë instaluar trajtimin e ujërave të ndotur. Pajisje me një shenjë identifikuese për të informuar jo vetëm publikun, por edhe për të bërë diferenca ndërmjet subjekteve dhe kontributit që japin secili nga këta njësi shërbimi ofruese për trajtimin e ujërave të ndotur. Puna mbar. Si jeni? Dhe në fakt kjo ka si edhe reakcione në një farë mënyre, po gjithashtu edhe reakcionet mira për gjitha subjekte që janë përgjigjur aktit normativ, sepse e kërkojnë pajisjen e këtyre si një njësi informuese edhe për turistët të cilët parashiten në subjektet e tyre për t'i dhënë vlerë pronës dhe shërbimit të cilët të japin. Dhe unë jam shumë e sigurt që klientët tashmë me të gjithë promovimin që ne po i bëjmë, pra sepse ka një arsye që qoftë kryetarët e bashkive, qoftë unë, po vim takojmë rregullisht task force-ën gjatë kryerjes së detyrës së tyre, vjen për shkak se ne duam që klientët, pra, qofshin këta vizitorët shqiptar apo të huaj, të jenë të qartë se si duhet të funksionojë subjekti. Çfarë duhet përmbushë subjekti që të jetë në konformitet të plot me kërkesat e qeverisë shqiptare për sa i përket të gjithë kësaj fushate që ne kemi nisur për mbrojtjen e ujërave larës. Dhe me të vërtetë nuk e vënë në dyshim që do ketë reagime, pasi ky ka qenë një proces i gjatë, të cilin ne e kemi kryer përmes një tryeze diskutimesh për muaj dhe për javë të tëra. Dhe unë nuk e vë fare në dyshim që do të ketë reagime dhe është normale që të ketë dhe reagime, por unë jam e bindur që të gjitha subjektet kuptojnë më së miri në fund të ditës që flitet për produktin e turizmit të secilit prej tyre. Pra, çfarë produkti ka ky hoteli këtu përveç se ofron shërbim, po shërbim pranë detit apo jo? Këtu njerëzit nuk vinë thjesht për të ngrënë në restoran, këtu njerëzit vinë për detin dhe si rjedhoi, pastaj përdorin hotelin, përdorin restorantin, përdorin beach barin. Nëse asetin më të madh që ka ky subjekt, që është deti, nuk e mbron dhe e ndot, atëherë unë nuk e di çfarë ka këtu për mos të kuptuar. Dhe me thënë, investime që janë bërë nga të gjithë investitorët shqiptarë apo të huaj, që janë pa dyshim investime të mundit dhe të djersës dhe të kursimeve të tyre, dhe të ketë reagim për një kërkes legjitime të qeverisë shqiptare, e cila bazohet në një akt normativ të votuar në parlamentin shqiptar për mbrojtjen e detit, për mbrojtjen e detit që pa dyshim është aseti më i madh që gjitha këto njësi turistike kanë. Unë besoj që nëse s'bijem dakord për këtë, atëherë nuk e di për çfarë tjetër do bijem dakord.
Ne sipas porosisë suaj edhe të kryeministrit i kemi instruktuar të gjithë grupet të task force-s që të mos pengojnë aktivitetin, ushtrimin e aktivitetit të gjithë subjektet të cilët e kanë hapur në këtë rast. Të gjithë grupet për efekt transparence, jo vetëm për të verifikuar sjelljen e inspektorëve ta, po edhe në një farë mënyrë për të shmangur incidente të ndryshme ose reagime që mund të jenë janë të pajisur me kamerë. Erëzisht me kjo. Ta themi dhe ta përsërisim pasi është një vendimarrje që e kemi marrë këtë vendim para pak ditësh për të pajisur të gjithë trupën e task forces me kamera dhe për të krijuar kështu një transparencë totale gjatë kontaktit që ata kanë me subjektet. Është kërkesë eksplicite e jona dhe e kemi bërë këtë shu në fillim që në kryet e herës që të jetë totalisht një proces diskret, pa shqetësuar të gjithë pushuesit, pa i krijuar probleme subjektit, të jenë korrekt dhe për ta verifikuar korrektësinë e tyre dhe për të mos pasur asnjë lloj mungese transparencë, kemi vendosur që kemi to kamera dhe djemë dhe vajzat e task forces nuk janë ankuar për këtë pjesë dhe puna po shkon më së miri. Në këtë zonë kemi dhe një subjekt tjetër i cili është në proces operimi, e ka filluar sezonin e vet, ka dhe prenotimin, i cili ka paraprirë si pas afate dhe instalimin e impiantit të tillë që do ta vendosim dhe në këtë rast ne pajisim edhe me stige. Faza tjetër pas verifikimit dhe identifikimit të subjekteve dhe vendosjen e stikerit, pa diskutim që do shoqërohet edhe me masat e tjera administrative. Janë identifikuar raste që pavarësisht që ka rrje të kanalizime ose subjektet janë me vonesë me instalimin e tyre, raste specifike ku subjektet derdhin në det. Dhe kjo është e patolerueshme dhe pavarësisht se kemi deklaruar që qëllimi jonë nuk është vendosja e masës administrative, për to raste nuk do të ketë asnjë lloj tolerance, jo vetëm nga inspektorët, por ne do ta ndjekim deri në fund për të ndjekur sipas rregullit dhe marrjen e masave të tjera që parashikon akti normativ, që në ne fund nuk do të deshim, realisht nuk do të deshim, kjo është një gjë që ne kemi thënë nga fillimi, do ishte shumë problem për ne nëse subjektet gjatë këtij sezoni do të merrnim gjoba, por me të vërtetë nga ana tjetër që të ketë gjithë të komunikim, të ketë një periudhë të gjatë informimi, të ketë një bashkëpunim me të gjithë subjektet dhe pastaj të vazhdohet dhe të injorohet kërkesa që vjen thjesht dhe vetëm për të mbrojtur asetet kombëtare, asetet natyrore kombëtare, me të vërtet mua më duket e patolerueshme dhe sigurisht do ketë tolerancë zero dhe ne do të vazhdojmë pastaj me vendosjen e penaliteteve, por do të ishte mirë që të reagonin edhe ato subjekte, pak subjekte që kanë ngelur pa implementuar kërkesat e aktit normativ nr. 8 për të mos na detyruar që ne të vazhdonim pastaj me vendosjen e penaliteteve që nuk janë sonimi jon dhe as nuk do të deshim që të kalonim në këto masa. Ne i kalojmë në hotelin tjetër apo? Ky është hotel më i vogël nga çka është më i vogël, janë 23 dhoma plus njësinë e shërbimit të restorantit. Impianti instaluar në këtë rast është në kapacitetet e 100 PE, pra njësi ekuivalente të përpunimit. Është sipas parashikimeve ligjore të përcaktuar dhe në rregullore me të gjitha proceset e trajtimit, nga para trajtimit deri te trajtimi sekondar, më pas bëhet edhe shkarkimi i pjesës së trajtuar të ujit deri në nivelet që kemi përcaktuar ne në rrjetin tonë të kanalizimeve. Për të gjitha këto subjekte, në këtë fazë jemi për të parë nëse është instaluar apo jo. Grupet e task forces janë trajnuar dhe janë në trajnim të vazhdueshëm që të shikohet dhe operimi tyre gjatë sezonit. Të gjithë do të pajisen me materialet e duhur për të kryer analiza direkt në vend, për të parë që përveç instalimit, subjekti ka dhe detyrime për të operuar impiantin e trajtimit të ujit të ndotura individuale dhe në qoftë se nuk arrihet standardet ose analiza tregojnë që nuk është në shkarkimi sipas normave të lejuara dhe të parashikuara në rregullore, atëherë do të vazhdohet me marrjen e masave ose të jepen këshillimit të tjera që duhet për subjektin për të arritur këtë qëllim. Tani, për të bërë konkurencën ashtu siç duhet, duhet të më thuash që kush janë ato zonat të cilat po operojnë më mirë. Pra, kush janë zonat që po i përgjigjen kësaj kërkese, bazuar në aktin normativ nr. 8 më mirë. Ne kemi një reagim shumë mirë në zonën e radhimës, si kemi në zonën e dërmiut, pjesën e drimadhasit,
dhe në vazhdimësi po fletë vetëm për këtë qark apo po fletë jo, për gjithësi? Jo, po flasë në përgjithësi. Në përgjithësi më dhe më pak... thënë, si përflore... jeni qark u flamë murtar juve. Po që ne kështu? Ne duham punën, jemi, kemi në gjak. Dhe kës... U duat të shtoj vetëm diçka, që për ta marrë dhe si shëmbull pastaj edhe për gjithë vazhdimësi këtu në vëzat. Pra ky është një hotel ekzistus. Pra ky ka reaguar në kohë, po që kemi edhe një hotel të ri këtu që ka përfshirë në projektin përfundimtar. Ja ku kemi një shëmbull që hoteli ekziston e këta ka reaguar në kohë. Pa tjetër dhe është... Përshëndetje, si jeni? Si po e cëm puna? Mirë, si jeni juve? Mirë. Përshëndetje, si je, si dhe kam, agron mirje, shumë faleminderit për bashkëpunimin dhe për përgjigjen. Por nga që shmorëm vesh tani nga drejtoria Kukut, që nga zona e radhimës, që nga flamur mbajtëse e realizimit të projektit. Jam bërë disa. Shkëllqyre. Êshtë pasem të bëjmë. Do bëjnë të gjitha sepse duhet ruajtur deti, është aseti më i madh që ju keni. Këtu po shpjegoja pak më parë, do të thënë është një patjetër është një kërkesë e qeverisë shqiptare, por bazuar mbi një sër faktash. Ujërat larës për ne janë të rëndësishme pasi janë produkti kryesor që ne kemi mbi cilin kemi bazuar turizmin. Patjetër janë malet, është agroturizmi, patjetër është kuzhina e jashtëzakonshme, kulinaria shqiptare. Por deti është aseti më i madh që ne kemi. Juve ju lumë që reaguat. Bile, më farë njeri, vetëm që kam dëgjuar. Po bravo të shqa. Më ka trokit njeri, bë. Bravo të shqefshin, për shumë një lënjatët kote të fundë. Për fashë, për fashë. Ha? Nuk e them kote. Si e një burka ishte mirë. Për fundë, për fundë. Në këtë rast... Shumë këtë më derë. Ajde me në një që këna të rego. Më thuaj, si po ecën? Si a qonë ti? Shumë mirë. Dhe një më thuaj një që si po ecën me pronetimet. Më thot, kuretari më thot që jeni plot. Këtë gjamë mirë. Këtë vitë, ndryshe nga qdo vitë tjetër, kemi vërë një rritje të djeshme të rezervimeve. Kryesisht janë të huaj. Nga vinë kryesisht? Kryesisht Itali, Maqedoni, ka pas një rritje dhe të Spanjës këtë vitë. Sa mirë. Po. Dhe në Gjermania, deri diku po shohim që ka lëvizje të nga i shtetë. Shkëllqyre. Pas të Maqedonia, kuptohim. Cilën dhe tyrë mbanë ti tani, që da kuptohim qëfar peshe të kalën babaj, më duke të gjithën? Jo, të gjithën, por menagjimin pjesën e rezervimeve është që menagjoj unë dhe paka shumë në dikqyre të punëtorve, të stafit që kemi. Është të rrët? Është të rrët? Pesë në punëtorët. Me i rrët tjetje. Unë s'besoj farë, besoj që gratja dalin më mirë se kjo pjesa. Për pishën, ja? Ke bërë shumë mirë që ke kaluar stafetën, ti me mundin tënë ke ngritur këtë njësi këtu dhe tani duhet që të angazhohet familja që të mbaj dhe kjo është që shumë e mirë. Shumë e mirë. E që nga dhe e konqme. Gjaka si një shpi nga brënda. Kemi dhe procesin e... Vendosim edhe stikerin zotris. Hajde, një gocë për një gocë. Jo zotris, për ja vendos vajzës të zotris. Plotësisht e merituar. Plotësisht e merituar. Bravo ju shof dhe me kratë leta dhe shof një sezon i mbarë për të gjithë. Dhe Task Force-a duhet vazhdoj punën me transparencë ashtu si shtam, pa krijuar problematika, pa krijuar shqetësime për bizneset të cilët në këto momente janë në kulmin operimit tyre. Është fat i madh për ne. A zemër. Është fat shumë i madh për ne që marrim lajme të mira, që turizmi si vjet duket nga fluksi pronetimeve që do tjetë viti me i mirë turistik që kemi pasur, por që nga ana tjetër kemi dhe një lajmë të mirë që sezoni ka njësur shumë më shpejt se ertë e tjera, apo jo? Do me thënë, unë kalova nga Flora tani dhe ishte Flora. Në një maj ka filluar. Ka filluar ka gjatë. Dhe deri kur janë pronatimet, ta lajmërën që këmire la kumbaro? Në 27-or kemi të fundit. 27-or. Ndërkohë që unë mbaj mend vetëm para nja dy vitesh, vjeshtë e dryni në 27-or këtu. Deri në 5 maksimum. 23 gusht. Smart. 23 vje shumë, binte shumë. 27-or pronatimi fundit dhe unë jam e sigur që do ketë edhe pas 20... Bravo. Do me thënë, ky sezon i gjatë turistik dhe numri dhe fluksi i pronetimeve janë dy lajmet më të mira. Dhe gjithë impenjimi i qeverisë dhe i juaj për çuar përpara infrastrukturën, dhe ndërkohë tuneli që do hapet në datë 5 korrik, është një tjetër lajmë për juve. Lungomarja që u kalon këtu për para, fati madh.